Në mënyrë të përsëritur në këtë parlament, që në fakt duhet të ishte tempulli i demokracisë apo tempulli i fjalës lirë, u ndërpritet fjala dhe ju hiqet e drejta fjalës deputetëve të Partisë Demokratike. E keni shndruar këtë institucion, institucioni e krimit, në institucionin që mbron interesat dhe aferat korruptive të Edi Ramës. Çfarë mendoni se po bëni? Unë jam deputet e Qarkut Lezhë dhe përfaqësoj 42.000 votuesit e Qarkut Lezhë. Përfaqësojmë gjithbash 750.000 votuesit në mbarë Shqipërinë. Nuk guxoni ju na hiqni drejtën e fjalës. Ne jemi deputet, jemi mandatuar dhe jemi betuar në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë që do mbrojmë interesat e atyre njerëzve atje poshtë. E çfarë po bëni ju? Po mbroni interesat e një kreu të organizatës kriminale Trilingjes, interesat e një individi i cili e ka njollosur Shqipërinë dhe shqiptarët në aferë më të rëndë korruptive në një vend ndërkombëtar. Po mbroni interesat e një individi që ka shpopulluar Shqipërinë dhe shqiptarët. Interesat e një individi Zonjë, lutem kërkesa procedurale. I cili është korruptuar në gjitha aferat dhe në gjitha nivelet e qeverisjes. E nderuar zonjë, jeni betuar si ju si unë në kushtetut. Është e drejta ime, e drejta fjalës. Është një e drejt kushtetut se nuk mandaloni dot ju. Po është detyrimi juaj. E para kjo. Të zbatoni urdhrat e drejtuesit të seancës nëse nuk e dini. E ndëruar zonë mos e ndërprit. Hera fundit që ndërprit fjalën. Patjetër zonë sa kohë që mos jeni si pas procedurës. E drejta. Jo, jam brenda procedurës. Po shkeni në funksiononi të drejtat e deputetëve. Një e drejt kushtetues është ushtrimi i kontrollit parlamentar mbi kryeministin dhe mbi kabinetin qeveritar. Edhe një herë zonjë, vendimi që keni marrë. Po kërkojmë zonjë për këtë ata fjalën, për këtë duan të dëgjojnë të gjithë. Po më leta për këtë. Atëherë, nuk figuroj se po ju dëgjoj se çfarë bëni. Është katërt ka seancë rrallëzi që kërkojmë mocion me debat me kryeministrin. Ku e keni kryeministrin? Pse fshihet? Nga kush ka frikë? Nga deputetet e Partisë Demokratike, nga deputetet e opozitës, të vinë këtu dhe të japin sqarime për para shqiptarëve, për aferë më të rëndë korruptive në nivel ndërkombëtar. Çështja me Gonigal është një njohë turp, një njohë zezë për Shqipërinë dhe shqiptarët. Çfarë mendoni se po bëni ju? Mos mbroni të pambrojtshmen. Do ngjeleni në histori si deputetët që mbrojtët një kriminal ordiner, një hajdut ordiner në nivel ndërkombëtar. Në një kryeministër që njifet dhe ka shndruar Shqipërinë dhe shqiptarët dhe popullin e bomoneve. Kjo është tragjedi kombëtare. Faleminderit zonja Vitalia, ishte e qartë në kërkesë.